Sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste Damian Gjiknuri bashkë me kryebashkiakun e Elbasanit Gledian Latja uruan festën e Fitr Bajramit për besimtarët musliman. Kryetari Bashkisë Elbasanit tha se ky ka qenë një muaj i bekuar për qytetin ku bashkëqytetesa fetare është vlerësuar gjithmonë. Gëzuar Bajramin, Zoti i bekoft dhe Shqipëria paç ditë më të mira. Më me energji pozitive dhe mbi gjithçka të bukur, jo vetëm ky qytet, po i gjithë vendi jon dhe të gjithë populli jon kudo që ndodhet. Ka qenë një muaj sakrifice për të gjithë besimtarët musliman, për të gjithë agjëruesit, të cilëve dua t'i uroj gëzuar festën e Bajramit, qoftë pranuar sakrifica atyre dhe ardh siç është dita sot e mbar, qoftë gjithë ky vit i mbar. Duke u ndalur te gara e majit, numri 2 i socialistëve uroi që Elbasanit në këto zgjedhje të hiqet stigma e krimit. Zgjedhje që reflektojnë nivelin e qytetarisë Elbasanit, pavarësisht se palët kanë divergjenca dhe filozofitë ndryshme politike, e rëndësishme është që të respektojmë njëri tjetrin, të kemi paqe dhe Elbasanit, unë kam thënë këto zgjedhje të hiqet stigma e krimit dhe të hiqet stigma e negativitetit që kanë qenë lidhura me zgjedhjen. Në Elbasan, Partia Socialiste garon sërish me Gledian Latjan, i cili kërkon një tjetër 4 vjeçar në drejtim të bashkisë së këtij qyteti.